Do të flasim këtu në studio për një film kosovar i cili po shfaqet në përbot, dhe tashmë ka marrë një çmim në një festival në Kaliforni, në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në fakt, ky nuk është çmimi i parë për regjisorin e këtij filmi, Morera Açën, meqë me një tjetër film të saj ka marrë 14 çmime. Dhe po urojmë që edhe Home të ketë rrugë po kështu të mbarë, vetëse ka marrë kritikë pozitive nga njerëzit që e kanë parë në festivale të ndryshme, megjithatë për Home, për çmimin që mori në Idlewild International Film Festival of Cinema, do të kemi mundësi të flasim me vetë autorën e çmimit. Morë, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Pra, Home doli të jetë filmi më i mirë në këtë festival, Idlewild International Festival në Kaliforni. Besoj që bën të ndjehesh shumë mirë në faktin që filmi të vlerësohet. Po pa tjetër, duke ditë edhe kualitetin e filmave nëminues, si të kanë qenë në konkurencë me filmin Home, më bënd të ndihem mirë që ka triumfu, pasi ka pas filma prej vendeve ndryshme të botës, filma mja kualitativ, dhe Idlewild cilësot një festival mja fëtë mirë, pasi që Hollywood Reporter ka shkruajtur për të duke cilësuar se një mini Sundance, një Sundance i vogël për shkak të kualitetit filmave që zgjedhën në atë festival. Bilet, jemi më ca ka thënë është më i miri festival i vogël i filmit në botë. Po, e kam vlerësuar ashtu për shkak se për shkak kualitetit filmave që zgjedhën aty edhe për shkak të musafirëve që janë prezant, që shpesh janë edhe fitues të çmimit Oscar, që vijnë aty të mbajnë një Q&A me publikun ose të mbajnë një masterclass. Nuk patë mundësi të jesh atje? Jo, nuk kam mundë. Po, me gjithatë, kur e more vesh për çmimin, me sigurin djenja ka qenë wow. Po, mbrëmje lajmëru edhe nga menaxherja filmit e cila ka qenë prezent atje, dhe më ka informu për mes e-mail, më ka të regu që filmi Home fitoj si filmi më i mirë i shkurtër, dhe normal jëmë dje shumë mirë. Ka bo më një shumë mirë fakti që përveç që është pranu në festivalja shumë të mdhenjë, si që është Rain Dance e St. Louis, edhe përveç fakti që është vlerësu prej kritikëve ndryshëm filmin në përbot, kjo është edhe çmimi i parë për filmin. More, do të jetë flasim, do të këthejmë pa tjetë dhe për të folë edhe për festivalit, edhe për të film, edhe për filmin tjetër të ndin, Amel, që ka marrë shumë çmime. Por, doja të flasim për temen e filmit Home, që është mjaftë interesantë në fakt, dhe që besoj që edhe vetë tema është komentuar, për shembull, kur ishëm në Londër në festival të filmit atje. Me siguri mund tjetë komentuar si temë pak interesante, për ne natyrisht temë një hur, por mënyra trajtimi duhet këtë në përshtypje të njerëzit. Po, është temë, të një është temë një aktuale, po ashtu është edhe në shtetet tjera të Balkanit, është temë një aktuale dhe problem një shqetësus, që është trashëgimia prënësore të femrat, ku shpesh femrat me dëshirë ose pa dëshirë janë ju muhohet drejta për trashëguar, dhe se ligjërisht, si pas kushtetutës vendit tonë, kanë drejt barabar trashëgimi si femrat si meshkujt, mirë po shpesh herë ato janë të përjashtuara, pasë si pas statistikave, dikun vetëm 5-6% femrat kanë trashëgu pasuri prënësore prej prindërve të tyre, dhe nërmaj që tema ka qenë mjaftë interesante, pasë në vendet përëndimore është diçka e të kaluar, dhe nuk kanë problematika të tila. Mirë po ajo që kanë vlerësu mësë shumë të është që filmi është, si që kanë përmendë dhe kritikët, është një dokument social dhe mjaft artistik, i cili ka mund transmitoj atë dukurie cila pëndodhë të ne, mirë po me një finis dhe me një vlerë artistike. Pra, kje ishte e që rruthan shtatorë dritë kaluar në Rain Dance? Po. Këtu kanë qenë disa nga komentet. Besoj se më bëndë të ndjesh mirë dhe motivuse për një regjisore moshës së re që arrin të trajtoj temat të tila në filmat të saj dhe të marrë kritikë pozitive. Po, pa tjetër, për së cilin regjisor në është ta pa marrë parasysh i ri ose i vjetër, gjithmonë kur vlerësohet puna është diçka shumë e mirë, një ndjenje shumë e mirë, pasi që edhe filmi kryohet për audiencën. Absolutisht. Folëm për festivalin pra atje në Kaliforni,
Idlewild, dhe natyrisht, direkt thuhet, mund të themi që me këtë çmim atje i hap edhe rrugt e filmit Home për vendet e tjera, festivalet e tjera në përbot dhe besoj që kjo është një nga planet tuaja. Po, pa tjetër, më ka bët ndije mirë faktit që pas premierës filmit kemi pas me njerë ftesa, ku vetë festivalet e ndryshme në kam ftu që të aplikohem dhe në kam ftu që filmit të jetë pjesë e programacioneve të tyre, pasi që kanë pasur festivale si që është Rain Dance, Idlewild edhe St. Louis. Edhe në kanë shkru që ka përqyë filmi kanë dëshirë të kemë pjesë të programit të tyre. Së fundmi kemi marrë ftesë në New York, një festival që për momentin nuk mund të avë ditur, mirë po aty jemi ftu nga drejtori festivalit, dhe është një festival një afti mirë. Tashtë të fundmi ka marrë përgjigje nga festivali One Country, One Film, i cili zgjedhë nga një film prej shteteve ndryshme. Dhe më duke që është hera parë që Kosova përfaqësohet me një film, dhe filmi jom është si reprezentues i Kosovës në atë festival. Festivali mahet në Francë, gjatë mujtë korek, dhe pastaj kemi marrë përgjigje nga një festival në Spanjë, dhe së fundmi, para dy dite, ka marrë përgjigje edhe nga një festival në Dublin të Irlandës. Kështu që në mars do të shfaqet në Spanjë dhe në Irlandë. Dhe bazuar nga ato që farë kam thënë në premier të filmit në Londër, nga ato që ke dëgju, nga biseda që ke zhvillu, cila është pritja jote për suksesin e filmit Home? Realisht filmi, misionin cilin e kemi pas, e ka arrit, pasi që kemi dashur që të bëjmë një film i cili trajton një temë sociale dhe një film të kompletuar në mënyrën më të mirë të mundshëm, ai ka qenë pretendimi kryesor dhe kemi dashur që premiera e filmit të shfaqet në ndonjë festival prestigjioz dhe kemi arrit që ta shfaqim Rain Dance, i cili është festivali kategorisë A dhe kualifikues për Oscar dhe BAFTA. Pastaj edhe premierën amerikane kemi mrit ta bëjmë në një festival kualifikues për çmim Oscar si St. Louis. Dhe kështu presim që rrugtimi të zhvillohet në këtë mënyrë dhe filmin ta shohin sa më shumë njerëz nga shtete ndryshme të botës. Edi, more, në fakt, filmin e bën patjetër regjisori, aty shkojnë kreditat kryesor, por a zot mund të bëhej pa një përkraje, një kuptim, vullnet, dëgjueshmëri, respekt të një stafi të tërë njerëzish. Patjetër që ftoj regjin që përderisa flasim pak, sepse gjithmonë Morea ka qenë falënderuese ndaj njerëzve që e kanë mbështetur. Dhe përderisa flasim për stafin e filmit, për aktorët e të tjerë, do doja të shohim në transmetim edhe trailerin e këtij filmi, filmit Home. Po. Si ka qenë qasja prej fillimit e njerëzve që i ke pasë afërt, emra aktorës që ne i njohim Kosovë dhe i respektojmë? Po. Filmi si fillim ka qenë skenuar e shruajtur nga onë, pas taj producent Sunaj Roqa, me cilin edhe kemi apliku në qandët kinematografike, ku jemi përkra për subvencionim për filmi metrajët të shkurtër. Pas taj ka fillu castingu, për mes një audicioni kemi zgjedhë aktorët, ku pjesë e castingut janë Gjeljane Tërbuna, Sunaj Roqa, Bekim Ullaj, Kumrije Hoxha, Florentina Ademi, Veton Osmani, Albulena Bardi, Don Roqa, e të tjerë. Ka qenë një grupi mrekullueshëm aktorësh, edhe stafi teknik gjithë kanë qenë në nivelin e duhur dhe kemi pas një bashkëpunim shumë të ngushtë mes vete. Plane për filmat e tjerë në këtë vit, apo këtë vit dëshiron pak pauzë dhe t'i shijosh sukseset e Home? Jo, gjithmonë duat jemi aktive, po se ashtu është edhe profesioni, gjithmonë duhet të sillim diçka tre. Tani filmi i Home vetë se ka fillu rrugtimin e për festivale dhe unë e kam kry punën time cilën e kam pas, ta shëmbetet distributorve dhe menagjerve që ta menagjojnë mënyrën më të mirë dhe unë kam filluar që shumë të shkrimin e skenari për filmin tim të partë të metrajit të gjatë dhe jam duke punuar rande në të dhe besoj dhe shpresoj që të realizuat. Kur do të fillojnë punë, apo se ke planifikuar, apo s'do të nga tregosh për këto? Për momentin, veç mund të them që jam në përfundim të shkrimit të skenarit, ka qenë një punë shumë e gjatë, ashtu si që kërkan edhe një filmi metrajit të gjatë,
dhe gjithçka ka shumë mirë. Ana rrëfen apo shumë herët pak për ide? Mendoj që është herët mirë, po do t'jem të një dramë sociale. Tem dramë sociale? Po. Mrekulli. Unë me të vërtet po uroj që suksesi i filmit Amel të shumë fishohet në Home. Një qasje interesante ndaj këti kësaj problematike, lirisht mund të quajmë të qështjes të trashëgimisë dhe preferencave se kush duhet të trashëgoj. Dhe besoj që me qënë se i ke hy kësaj puna, do cjellësh edhe shumë filmat të tjertë sukses shumë. Falim derit shumë për juve dhe për krajnë me djale se dhe një bëni filmit. Është në cia jonë, suksese More. Gjithsesi, duke falenderuar Moren që ishte sot në studio dhe duke ju uruar shumë suksese për punën e saj që po premton se do cjellë një film të metrazhit të gjatë, për çfarë me siguri se është planifikuar mirë. Ta shohim sigur se Home që bëri buj mjaft të madhe edhe në vendin tonë, por që u prit mirë edhe në Londër atje ku u shfaq që premiera. Megjithatë, ka shumë artistë të tjerë